kërë kemi propozuar dhe kërë kemi vendosë që Zoti Hoti të jetë kryeministër, ne atëherë kemi pas besimin e plot në Zotin Hoti, atë besim plot e kemi edhe sot që ai mund ta drejtoj në mënyrë të suksesshme qeverinë, edhe nuk kemi pretendime që ne tani ta marrim pozitën e presidentit. Jo që s'na pëlqen pozita e presidentit, sepse është një pozitë shumë e respektueshme edhe shumë e rëndësishme, por votat që ne kemi tani nuk na japin drejtë që ne me vukushtet tash me thonë ne e dojmë edhe njën edhe tjetërin, ose që tash po japim qeverinë e po marrim presidentin, sepse bime nuk do të gjeshim një zgjidhje shumë të mirë në këtë qështje. Ta qartësojmë edhe njerë, ju po thoni se LDK-ja nuk e synon postin e presidentit. Unë po them se LDK-ja tani ka postin e kryeministrit dhe ne nuk synojmë post presidentin këtë situatë dhe imi në gjendje të bisedojmë e tjerë që ta gjejmë këtë zgjidhje.